Ja marrë gjithë mëgjesin me rastin një miku tim i cili nuk e beson dhe kur që mund të kapte, po tashi është në vështësi vetë për pikrish për kësaj. Do të them që është serioze. Dhe është e rëndësishme që të bëjmë maksimumi që mund të bëjmë. Nuk po themi që të mbyllemi prapë në përshpia, vash zoti që s'na duhet për të mbyllë prapë në përshpia, por ato minimume kujdesi duhet i bëjmë. Në mënyrë që thash të parandalojmë një rikthim dhe një riizolim i cili do të ishte mjaft më i rëndë se sa i pari. Dhe kjo lidhet ndër shumë tjera lidhet edhe me një çështje që e përmendin edhe prefekti dhe kryetari i bashkisë, lidhet me zhvillimin e turizmit. Ne jemi bërë një vend që për herë më shumë jemi të varur nga turizmi. Ekonomia jonë për ditë më tepër po kalon në varësi të turizmit, dhe turizmi po merr për herë më shumë një peshë të madhe në jetën tonë, në ekonominë e vendit. Dhe sa herë që flukse turistike shqetësohen apo ndërpriten, ne kemi probleme, do ta ndjejmë dhimbjen ne të gjithë. Ata që e ushtrojnë vet, por edhe ne të tjerë që shkojmë si turist apo që s'kemi lidhje me të, sepse është një deg e rëndësishme e ekonomisë së Shqipërisë. Dhe mbajtja e vendit, si thua, pastër edhe nga virusi është po ashtu një element jashtëzakonisht i rëndësishëm sa i përket ofrimit të turistëve drejt vendit. Nëse ne nuk arrim të mbajmë shifrat aty në kontroll të plot, nëse s'arrim të mbajmë, po themi, Peshkopin, se Dibrin, zonë të gjelbër, është një lloj risku për ata që do ta vendosin për të ardhur. Dhe zonat e kuqe përgjithsisht sot njerëzit i shmangin. Nuk niset njeri drejt një zone të kuqe. Këtu jeni gjelbër, është fat i madh, është edhe merit e madhe, s'është thjesht fat. Fati për herë ndihmon ata që e meritojnë, si rregull.